Rusia hodhi poshtë planin e paqes të përgatitur nga Volodymyr Zelensky, me arsye timi se është krijuar në zyrat e Perëndimit dhe se në vetvete nuk ka si qëllim dhënien e fund të luftës. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zakharova u tha gazetarëve se plani dukej si një lojë egoiste nga lideri i Ukrainës, të cilin Moska akuzon se po përpiqet të tërheqë Perëndimin në një luftë të plotë kundër Rusisë. Ajo përsëriti pikpamjen e Moskës se Perëndimi duhet të ndalojë financimin dhe furnizimin me armë për Kievin. Sa po ata të ndalojnë furnizimin me armë për regjimin e Kievit dhe të sponsorizojnë aktivitetet terroriste, atëherë kjo mund të perceptohet si një sinjal për zgjidhje politike dhe diplomatike. Gjithçka tjetër është ose forcimi lidhjeve antiruse me Perëndimin, ose një përpjekje për të tërhequr anëtar të tjerë të komunitetit ndërkombëtar në skemat e tyre të pamatura, ose element të programit aktual elektoral të shtëpisë së bardhë. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme theksoj se dhënja kartës së bardhë për Kievin për të kryer sulme me rrezet e gjatë thellë brenda territorit rus do të ndryshonte natyrën e konfliktit në Ukrainë. Dëshirojmë t'i kujtojmë skifterit në të dy anët e Atlantikut. Ata po luajnë me zjarrin dhe e kanë humbur të gjithë ndjenjën e realitetit. Shkalla e konfliktit që filloi për shkak të Perëndimit rrezikon të bëhet krejtësisht e ndryshme, gjë që mund të sjellë pasoja të rrezikshme për të gjithë botën. Sa kaq, zëvendës ministri i jashtëm rus Sergei Rybakov theksoi se Shtetet e Bashkuara duhet të marrin parasysh paraemërimet e Moskës për rreziqet e përshkallëzimit të mëtejshëm rreth konfliktit në Ukrainë. Duke komentuar mundësinë e një takimi midis ministrit i jashtëm rus Sergei Lavrov dhe sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken në asamblenë e përgjithshme të KB-së në New York, ai tha se nuk do të ketë asnjë takim pasi paret nuk kanë asgjë për të biseduar.